Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Marko Roshić, i dënuar me 10 vjet burgim për përfshirje në vrasjet e politikanit serb Oliver Ivanović, Marko Roshić edhe pas 10 ditësh të shpalljes së aktgjykimit nga gjykata themelore në Prishtinë, vazhdon të jetë në arati. Lajmin e ka konfirmuar për RTK Veton Elshani, zëvendës drejtori policisë për veri, i cili tha se Roshić gjendet në arati që nga data 28 qershor, kur gjykata mori vendim për shpalljen fajtor. Ai shtoi se me data 28 qershor, policia e Kosovës ka pranuar urdhëresën për arrestimin e tij. Policia ka bastisur shtëpinë e tij në përpjekje për të arrestuar, por ai nuk është gjetur, për të cilin policia dyshohet se gjendet në Servita Elshani. Roshić nuk ka qëndruar në burg asnjë ditë për veprën të cilën gjykata e shpalli fajtor. Me datën 28 qershor të vitit 2024 ka shpallur gjykim dënues ndaj të akuzuarve për vrasjen e politikanit serb Oliver Ivanović, ku katër të akuzuarit Nedeljko Spasojević, Marko Roshić, Dragiša Marković dhe Žarko Jovanović janë dënuar me mbi 20 vjet burgim së bashku. Rreziku për një skenar tjetër me përmasa edhe më të mëdha, sikurse ai i 24 shtatorit të kaluar në Banjsk, e ka paralajmëruar kryekuvendari Konjufca. Andaj i kërkoi që Serbia të ndëshkohet. Këto komente Konjufca i bëri pas takimit me prezidentin e Këshillit Kombëtar të Zvicrës. Ndërkohë, Nus Baumer u bëri thirrje qeverive në fakt të Kosovës së Serbisë që të ndërmarrin hapat dhe të adresojnë tensionet e të parandalojnë përshkallëzimet. Rrezikun se një tjetër skenar me përmasa më të mëdha se sa në shtatorin e kaluar, kur Serbia ushtroi agresion ndaj Kosovës, ku mbeti i vrarë Reshteri Aprim Bunjaku, e ka paralajmëruar kryekuvendari Glau Konjufca. Sipas numrit 2 të shtetit, kjo mund të parandalohet vetëm nëse sankcionohet Serbia, shteti i cili asnjëherë nuk e sankcionoi Rusin për agresionin në Ukrainë. Po që se Serbia lihet e pandëshkuar, lidhur me agresionin terrorist në Banjsk, që u krye në shtator të vitit të kaluar, Serbia ka për ta përsëritur këtë skenar, por me përmasa shumë të mëdha. Kur poli për marrëveshjen me Serbinë, krye parlamentari tha se parimet nuk kanë afat, nuk mund t'jesh një ditë agresore, një ditë tjetër fqin i mirë, tha ai. Nuk mund thuash me ne anart vitit 2025, do të filloj zbatimi parimit. Parimet janë themelet e marrëveshjes. Dhe në nenën e dytë marrëveshjes e keni barazin sovrane mes Kosovës dhe Serbisë. Ky nuk ka afat ky parim. Nuk mund të thotë Serbia me Kosovën do të cilët agresore dhe me një moment caktuar do të filloj të bëtë fqenjë mirë. Asociacioni mund të ketë afat, po asociacioni nuk është parim. To deklarime kryekuvendari e bëri pas takimit me kryetarin e Këshillit Kombëtar të Zvicrës, i cili shfaqi shqetësimin e shtetit të tij për tensionet në veri. Ne kemi adresuar edhe marrëdhëniet komplekse mes Kosovës dhe Serbisë. Zvicra është shqetësuar për tensionet në rritje dhe situatën në pjesën veriore. Ne i bëm thirrje qeverive në Kosovë e Serbi që të ndërmarrin hapat të adresojnë tensionet e të parandalojnë eskalimet. Për Zvicra, normalizimi i raporteve mes Kosovës e Serbisë është i rëndësishëm, prandaj Zvicra mbështet dialogun e lehtësuar nga BE-ja. Ai tha se shtetit që përfaqëson do të vazhdojë mbështetjen e fuqishme për Kosovën, siç ishte ndër të parët që janë njohur shtetësinë. Ndërko, krye parlamentari Konjufca, Zvicrën e quajti atë të dy të Kosovarve. Ministrja e Drejtësisë Albulena Haxhiu ka kërkuar nga kryetarja dhomave të specializuara të Kosovës Ekaterina Trendafilova që të marrë veprime për të adresuar çështjen e heqjes së kollarës së Jakup Kresniqit para seancës gjyqësore në speciale të hënën. Në një letër drejtuar Trendafilovës, Haxhiu e ka cilësuar akt absurd kërkesën për heqjen e kollarës. Për të 6-ën ditë me radhë ka vazhduar dëshmi në dhomat e specializuara të Hagës ish shefi i shtabit të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Bislim Zyrapi. Para ditën e sotme ka mbaruar kohën e marrjes në pyetje nga mbrojtja Hashim Thaçit përmes avokatit Ben Emerson, derisa dëshmitari Zyrapi ka vazhduar të përgjigjet pyetjeve të mbrojtjes së Recep Selimit.
Përgjatë dëshmis, Zyrapi është përgjigjur në pyetjet e prokurorisë dhe mbrojtjes lidhur me funksionimin, strukturën e UÇK-së, rolin e tij në luftë dhe funksionin e ish-kshereve të UÇK-së përgjatë kësaj periudhe. Është bërë pyetje është në pjesën 10, faqet 10 dhe 11. Pra, ju është bërë pyetje, nëse ju kujtohet në një rast kur Kadri Veseli të ketë, që ketë thënë dhe një herë për në një kolaboracionist individ i cili ishte arrestuar, apo duhe arrestuar, dhe se ju t'i jeni përgjigjur që ai nuk ishte arrestuar. Ju lutem, më konfirmoni edhe një herë këtu, që nuk e keni dëgjuar asë një herë, Zotin Veseli, në asë një moment që t'ju ketë thënë për ndë një kolaboracionist individ brënda në Kosovë. Saktësisht keni shkuar në Shqipëri në vitin në 1998. Në si në aspekt shkuar, nga Kosova në Shqipëri, apo... No, from where you were before. Jo, aty ku ishit më përpara, kur keni mërrit në Shqipëri, se keni mërrit në Shqipëri, besoj dikun nga marsi, por do doje dhja saktësisht se kur. Në Shqipëri kam rrinë nga Perëndimi në mars, diku ka qenë në mesi marsit. Prezidenti Vjosa Osmani me ftesë të sekretarit të shtetit të SBA-s Anthony Blinken po qëndron në Washington. Ajo sot merë pjesë në aktivitetin e organizuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit për gratë, paqën dhe sigurin. Nga sot e dhe me datë 11 korek në Washington, do të mbahet samiti i NATO-s në shënim të 75 vjetorit e organizatës më të madhe ushtarake në botë. Ky samit shërben si një platformë për shtetet antare dhe shtetet partnere që të bashkëpunojnë për çështjet e sigurisë globale dhe të riafirmojnë për kushtimin e tyre për një të ardhme më të sigurt. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka thënë se politikat e leadershipit aktual të Kosovës e kanë pamundësuar që Kosova të jetë aty ku diskutohet për antarësim në NATO. A i ta se udhëheqja sot me Kosovës, apo cila do që vjen pasaj, duhet ta kuptojnë se antarësimin në NATO mbetet detyrë. Ata që nuk e mbështesin këtë synim shtetëror të Kosovës, jo vetëm që janë shkurt pamës, por nuk e di pse i mbajnë postët që i kanë, është shprehur ndër të tjera Haradinaj. Ndërko pjesëmarrjen e Kosovës në çfarë do forumi që ndërlidhet me NATO-n, përfshirë dhe ftesën e presidentës që të jetë pjesë e aktivitetit për gratë, paqen dhe sigurin, në kuadrë të samitit të NATO-s, Haradinaj e quajti nderë për vendin. Ndërko kryeshefi ekzekutiv i Inspektoratit Policor të Kosovës Kushtrim Hodaj në raportimin në Komisionin për Çështjet të Sigurisë dhe Mbrojtjes, lidhur me procesin e gradimit për rreshter në Policinë e Kosovës, tha se ky proces kthehet në pikën zero pas dyshimeve se ka pasur keq përdorime. Na nuk kemi gjetë që ka të gjetura që inkriminojnë penalisht apo shkeli drejt për drejt e nivellet saktuarët të menajmentit policor, mirë por kemi hasë në disa lëshime që e vënë në dyshim kredibilitetin në këti procesi, duke fillu të qyshte kriteret në fillim të aplikimit edhe pastaj të disa gjetur atjera. Me gjithë faktin se konkurs i shpallur përmban kriterin për qëndrim minimum 5 vjetë shërbim në organizat të kandidatëve që mund të nështohen procesit të aplikimit, nuk është përfshirë dhe kriteri tjetër për kandidatët që duhet të kenë qëndrim 2 vjetë në gradën policilarë. Ka dobësi në respektimin e afateve në kalimin apo lëvizshmërinë e personelit nga grada kadet deri në gradën policilart, gjë që dëshmohet edhe nga të dhënat në dosjet personale të kandidatëve të gjenerates 54. Përkundërit desh që aplikantëve të ofrohet mundësi për aplikim, ka pasur një proces konkurimi i përcjellë me disa dobësi në pranimin e aplikacioneve, kur kandidatët nuk kanë përmbushur kriteret ligjore të aplikimit, si rezultat i heqjes së masave kufizuese të sistemit elektronik Prince. Policia ka një sistem të menaxhimit të personelit, sistem elektronik, në të cilin sistem duhet të aplikohen edhe në këto lloj proces. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia tha se deri në fund të vitit do të ketë listë zyrtare të çmimeve të produkteve medicinale. Sipas tij, lista preliminare që është anuluar ka përmbajtur gabime. Ministri premtoi se nuk do të ketë shërbim të barnave.
Ndërkohë, deputetët opozitar adresuan kritikat e ministrit tia për vonesa në këtë proces, duke thënë se do ta përfundoj mandatin pa listë zyrtare të çmimeve të produkteve medicinale. Ky projekt për banatorën qendrore është shumë i rëndësishëm. Pas kemi pak a shumë të njëjtën kohë që kemi reaguar për domosdoshmërinë e këtij projekti, unë jam shumë i lumtur që më në fund po fillon, është ndarë buxheti mbi 1 milion euro, do të fillojnë investimet më njëherë sa të përfundon procesi dhe jam shumë i lumtur që më në fund qytetarët e Republikës do të kenë barna të cilat do të ruhen në kushte moderne, ashtu si që ruhen sot vaksinat në një nga depot më moderne, në, jo vetëm në rajon. Unë ka pas një bindje që blerja e bona, kontraktimi bona nga lista esenciale, duhet të ndodhë pas miratimit listës zyrtare të çmimeve të produkteve medicinale. Mi po, tash, pas këti publikimit, kam bëjt pak, dëmonë, i dëshim në ato, a është bo ma mirë që kontraktu ma herët, lista bornave esenciale para publikimit listës. Por edhe këto, besoj se do duhej me kërku në ashtë një përgjigje për rezultatëve të ministrisë, si është të mundu që prej 6 milion euro të dedikuara për borna, ka lista esenciale, vetëm një kompani të përfitojnë mbi 20 milion euro. Kur kemi insistu që komisioni të jetë me delegim, dhe mos bie ekskluzivisht në përgjegjësim e juaj si regulator dhe si pjesë e hartimit të politikave në Ministrinë e Shëndetësisë, sot ne nuk do ta merrni mas kohën e juaj të çmuar si Ministri i Shëndetësisë, ose do ta adresoni në prokurinë e shtetit ato që janë pa, ose do të kishim kërkesë prej teje që ndërmend masa administrative e pjesën tjetër penale mund ta dhajë dikush nëse ka diçka në këtë proces. Ecim tutje me informacionet të tjera të ditës. Dy kamion janë djegur në oret e para të ditës së sotme në Mitrovicë të Veriut, ndërsa nga zjarri është dëmtuar dhe një vetur udhëtarësh. Lajmin e ka konfirmuar për RTK-n Veton Elshani, zëvendës drejtori i policisë së Kosovës për rajonin e Veriut. Sipas tij, zjarri ka qenë i qëllimshëm, derisa theksoi se nuk ka të dyshuar dhe se hetimet janë duke u zhvilluar. A i tha se pronar të kamioneve janë shqiptar, ndërsa automjeti i dëmtuar është në pronësit e një serbi, por që ka hedhur poshtë që ky rast të jetë me motive etnike. Punëtorët teknik të Kuvendit të Kosovës kanë protestuar sot para objektit të Kuvendit për të shprehur pakënaqësinë me pagat e ulta që marrin. Nga kjo protest, ju bëthirje punëdhërësit të reflektoj dhe të ngrisë paga, të cilat janë vetëm prej 275 eurove. Nëse nuk reflekton pronari kompanis, ne sigurisht nga java tjetër në me vendimin e punëtoreve do të ndërpresim shërbime tona edhe pse na vjen kesh prej gjithë stafit të kuvendit, sepse këta nuk e meritojnë. Shuma të cilën kuvendi i ja për cilë kompanis është 18.000 euro. Shuma për cilën e marrin punëtoret është 6.000 euro, që do të thotë tri herë më shumë merë, po themi kështu, bugjet pronari kompanisë, si mas logarive që ne i kemi bo, nëse për 20 punëtor ka 300 euro, sepse 275 i marim, ka 300 euro sepse kemi obligime edhe për trust, dhe 300 euro, do mund, 20 punëtore ka 300 euro, bojnë 6.000 euro, dhe si mas analiza që i kemi bo na, gjitha shërbime tjera që shkojnë letër dhe shampone tjera, më kam thonë se shkon 1.000 euro, për me gjithë atë unë kam thonë që shkojnë 3.000 euro, dhe gjithë i ky bugjet është në, do më thonë, 6.000 për paga dhe 3.000 për shërbime tjera që nuk është e mushme qenë. Dhe pronari kompanisë fiton nga ne 9.000 euro dhe ne i marëm 275 euro, është shumë normale që me 275 euro edhe si kur mësë kishte bugjet, ne s'kishme punu. Të nduar shikues, ishte kjo tëra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne ju falenderojmë për vëmendje, mirupafshim.